Hello, mirë se tek një video re për gaming. Kena me loz një loj që quhet Survive the Bus Ride. Unë jam nxonëse në këtë loj. Ta janë shokët e mi. Ku janë shokët e mi? Që e qëta dy po më gatë, do më thonë shqipet. Alo, tjertë nuk kanë hi, do shta pres edhe pak derisa të hinë, se po që pak me lutë edhe me fansat e mi. Kjo është shkolla jeme qëto për mas, edhe kjo është autobusi që na kena me shku dika me shkollë. Me shëtit, me u knaq. Edhe titulli i lojës është me survive, amo qysh po shihet, na duhet me gjithë me hungër, me pi rrugës gjatë ku kena me shku. Të presim tash edhe pak, do shta derisa hinë edhe do tjerë, ose mëj me hi edhe me qëta, kush do që hen, hen. Okej? Presim dhe se t'ja nis loja edhe lozim. Loja filloj, shqipet e mia, 14 veta ko kem. 14-a? Shtu 14 qena? Apo, që se po vinë tjertë. Që autobusi school bus. Get an apple, po thot. Me marrë një moll edhe një free gas. Edhe një gas, po na vyn gazi. Me qi qëto gazën, a, okej. Tulem tash na qëto. Okej, tulem të që kë shqiptare, qëto? Oh my God, qërë sa cute! Qysh janë ull? E ku është shoferi? Cili është shoferi? Kush na agra neve? A ndoshta është anenaj, okej. Të këshyrim pak qëto nalë se qa ka. Rash poshtë mëre, prit, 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 prit. Hina krejt. E, hajde hina krejt. Hini, hini krejt. Prit, i presim edhe që ato dy vajza, du të me hi. Oh! U nis autobusi! A, na duhemi me mshel dyrt, okej, nuk e dita. Ulleni mëre që keni të bu kështu në kom, mshel një dyrë se po na bja naj kush. Jena tu udhëtu me autobus, oh my God, këshyre vendin. Wow, I'm so excited. I'm going with my friends. Jem të shku me shok e shoqit. Oh. Kena me dal? Zombi! A më zdut edhe me qëta mi rea? Më zdut me qëta mi? Që qka pjo boj? Oh my God. Dut më rujt. Rujuni! Rujuni se po dekni. Që më ka jetë për kë këtu? Ik mëre! A që ti po dëfka? Një që pe myt, po tjetë ka ndore dhe dut me gjujt që të mbërdhog. Mos ka na i fut që të, mos tupim shumë energji, se që të luj ko me lujt pa Robuxa, shqipet e mia, puna që po du me bo ma fair, se me Robuxa me njerë po ringjallesh. Ah, po dëfka me i thish të sene. Hajde t'i thejna, edhe mos po na del naj sen. Marim. Tu qka ko? Okej. Nelt, a mund dhe mund gjitë nelt? Ah, po dëfka me ik, okej. S'pas ka mo kur gjo tjetër. Oh, që ke djallin pas ka je food. Centric. Ike autobusi! Qka me bo tash? Teleport. Ah, atë, okej. Thash më la autobusi iki, a disa u tuta, oh my God. Stop bus. Pse? Hajt yes, pe prek edhe une, mas që ketë pe prekin yes. You are hungry. U, du na me hungër. Qëre, opet zombi. Ti kjo në qëto ma rrethit edhe të këshyri qëto mos po na jep naj sen. Ah, qa mora? Këtu mos ka naj sen. Hamburger! Hamburger! No, ma landor ta qëto. No, pe të shkoj ta gjuj qëto. Pe shkoj ta gjuj. O, shok të mi, këshyre mëre sa shumë kum kap? Dy copa për një, era tri. Tri, valla. Po do ka mi qiq aty. S'ka naj sen tjetër? S'ka naj sen tjetër këtu që se kena pa? Jo, kur gjo s'pas ka, okej. Që dhe shpi. Revive. Oh my God, qysh me revive këto? Ah, po më i ka me revive, ok. Ta revive-im që djallin, se gjëna ka dek. Ta marrë edhe që të zombin. Këtu në shpi, a ka naj sen a thu? Kena hi hiq. Më falni që s'po mundeni me po pi këti zombit, amo kom qka me bo. Shpi e braktisur, kina hin shpi dikujna edhe s'jena tu gjetë kur gjo. Veç lavatriqe. You are hungry. Ok, shkojna ti qis. Donuts! Donuts! S'po muj me marrë donuts! Back page. Aha, ok. Duhet me pas çantë më të madhe për me të nëzonë vendet. Ok, ti mrena, të mshili derën. Edhe të ha diçka, se deka unit. Edhe qëta, ta bëj një heal, se energji s'kom pas shumë. Energji... Kjo ku qitet kjo? So, ok. S'po niset autobusi. Let's go. You are tired. E qka me bo, du të më ula. Du të më pushu ndoshta qëtu. Ah, kur po ulna, energjia po rritet, okej. Hajde, hajde, hajde tash, sit to regen energy. Ullu një krejt. Se nuk jonë krejt shqiptar, shqipët e mia, jonë edhe do tit kajt, jonë t'jashtit. Edhe pako shqiptar. Okej, tulena. Uleni krejt për mu nis autobusi. Tash ku jena të shku, kum qef që shtu në gjam me këqyrë. Këtë dal qani, se anën e kam qani në. O, ma nëzoni vendi kjo vajza. Okej, që të të përri. Oh my God, hi, can I join you? Hello, you look so beautiful. Hello, u, ma lëshoj vendi që e vajza. U, bonat. Driving to next stop. O, të bonat. Qëre, u bonat. S'kom kur që më, o veç rrush pas na më ungër. Oh my God, kena me dek. No, kena me dek. Du të më këta me mu. Që qëto? U, ku jena ndalë? Prit, mos po na dhe naj kush këtu. Jo, a? Oh, po më ishë me ble. Sa pare i ka më ne? 206. U, të blej ma shumë. Donuts, u, 400 donutsi. Ma shumë blej. E, a, s'pas na vend për, okej, nice. A, o, prit njere. Ta marr mollën. Ti marr molla ta. Kush na mirë, edhe të shkoj të blej opet. Okej, nice. Tash mundemi me ik. Po të këshyre vendin sa i frekshëm. No. Po jena të shku më rëna, unë e kom mendu që jena të shku dika. Ose na shoshnia, Shqipe kena vjedh autobusin e shkollës edhe jena të ik dika vet, jena. Oh, so fun. Bus leaving! Okej, juhu! Që shikon, që shtot kur shkeshim me shoshni, ajo ku nga autobusi më shikon, më shofer, më shofer, jo, që shikon. Ko marru, oh my God, ko marru që shikon. E kënojshim krejt. Shoferi për para na këtë në zonës për mas edhe ja kënojshim. O shofer, o lëkum, jepi gaz, pak ma shumë. Jepi gaz e fluturo, krejt autobusat ti kalojmë, diçka që shto të konë. Stop bus. No. No! Për shka me stop bus, se tu nuk ka. Stop, stop it! A munde me dal, po? Let's go! Pet këshyrë qëtu. Oh my God! Nuk mujën e krejt se ku me dek. Return to bus. Ma mirë po shkoj në bus, edhe po nalim dika tjetër, okej? Petulna për me marrë energji. Qëre, kur pulesh, energjia po shtohet. Nice. O, që farë liqeni, bazena, që ka kë? Stop bus. Yes, okej. Tash po ndalim dika. Jena ndal. Qka jonë mëre këta? No, jena ndal keq. Amo mundemi me ik, me thy qëto, ose me hi mrenda me këqyr. Shpi, shpi. Oh, na hini qaj mrena. No, no. No, no, no. O, mërni sene, mërni. O, s'po bëj me marrë sene, se. Ah! No, të të mik! Qërë mërë qajnë mërë këta, gorilla? Oh my God. Pet hajna na moll, shqipet, hajna moll. I marim këta krejt, se du të më pjek. Duhet mi pjekë mi hongër, ajgore, duhet qëtu mi lunë. Është tamon koka porta e këtëmve. Ta mshelim tash derën edhe tullën, a? Oh my God, veç e pot sa të frikshëm ishin, zombi të mëdhaj. Wow. Okej. Tash jena të shku dika tjetër. Oh my God, bor, po bjen. Që ne, sa lezet? Që ne? Oh, që ne, bor, po bjen. Wow. Ku ndal? Market. A, që marketi? Ko ka ndal te marketi për me mujtë më blena diçka. Ka pare i kam 180, një ananas ta marrë, 80. Një kyqësi edhe. S'kam vend për të ha një moll të ha. A e moj? Që? Një qësi ta blej, nice, tikim tash. Let's go! Se ftoft të bo, duhet mi hi mrenda se ftoft të bo. Mshel një dyrt, mshel një dyrt, okej? Dhe më shku në edhe si për qëtët. Edhe me nejtë qëto nalë, qëre? Wow, sa bukur! Po rina qëto pak, bus leaving. Po rina pak qëtu, për me pa vendin. Uhu! U knaqe mej, u knaqe me kur së gëzum. This is the life. U knaqe me dhe kur së gëzum. Që ka bu mëre? Return to bus. As po bëj ka me nejtë nalt aty, mrena. Kej tule na pak për me marrë energji. Qëne bre, wow, veç këshëne. Me qëtë po. No, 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 no. Sa kështë të thonë me qëtë pomje, kisha flejt. Amo tash të terë. Tash shumë terë edhe shumë scary u bo, që ret atje. Ej, po të leon krimineli, që mu ki ullë nga ta, edhe se. Po, me thirë ta ullon të në pytë. Re, e gore. E gale si, pete mia. Ja, ma ice me Naruton, ko ka fan si Narutos. Okej? Ose më thuj se qëto kam mundal. Holy shit! Kuku, kuku, kuku. No, no, no! Oh my God, qka të më bo, qaj? Qaj keq, bro! Ta marrë edhe që të madhin. Edhe duhet krejt mi gju qëtu. Shport. Ah, kur pi gjun këta po me shepare. Po i këqyri që atje mos ka nej sen. Ka nej sen qëtu. U, edhe me dash me marë, nuk pas na vend. Ananas. Ananas, o ananas. Po du pa Robux-a me lut be shqipe, pa Robux-a po du me lut. Puna që. Puna edhe unë si fansët e mi, apo de. Që aty deri ku moj me vazhdu, e vazhdoj lojën. Ku s'moj. Ta marrë edhe që të madhin, shkoj, se marrim pare. Edhe një që atje koka. Let's go! Që ta zombit kur për mysën po na jepshin pare, okej. Good. Qëre tash? Qëre, 207 euro. Vish edhe njëna ka je. Ku luftojnë me myq ato, gjënojt. Për të shkoj tash une. Qëre, Rosa që shë my tash? Qëre tash që shë myt jone, qëre? Qëre, qëre, qëre? Qëre, apo she? E kom prish, e kom sakatu. Okej, tikim. Tikim shqipet e mija. Pet ta marr, pet, pet. Treshin. Që se qëtu ko një ananas ta marr. Tët. Se mos po mëj me marr, s'pas na vend. Atëherë, tu, mu heal. No! Këtë këj i mor! Majmuni! Okej, i lo që mora unë edhe një naft. I gaz. Return to bus. Edhe këshyrë se ku po nalem të tërka. Gogja kena mbjetua. Gogja kena mbjetu dhe i tash jena të shku super. S'pas na me hungër. Oh, I'm hungry. I need to eat something. Beta moj këta mi qitë qëtu. Po, më qa? Ta mushim mirë. My God, una me ungër. O shqipe, I'm hungry. I'm hungry. Oh, bor, po bjen opet, qëre? Qëre sa lezet që sa bukur. You are hungry, oh my God. Që kjo vajza po do me mjep diçka? Yes, stop the bus. Ah, pas ka jep me hungër. Thank you. Thank you. Që kjo vajza më ka jep me hungër. Okej. Qëtu ko kena jena ndal. U, s'qëri këta të bore, sa të këqi. Qka kjo, jo, naftë s'po du me marrë, se thonë as po kom vend. Qyri naj sen për me ungër. Ah, oh my God, qka mora. No! S'po me dal. Help, guys! Help me! I need to eat! Need to eat! No! A, kush ka marrë mëre thik? Ka marrë dikush thik. Kill the monster. Mara, far kill the monster se po du me hungër. Pas ka buk. O, bash mu po mjek, no! Bash mu po mjek. E, ta pi që to të mushta. Tash hajde të kallzoj tash unë e ty. Hajde edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Uhu, okej. Edhe një ka jetë që tu. Okej, deki edhe kë. Mora me ungër, nice. Mora me ungër, shqipet e mija. Mora me ungër. Tash, okej, vishta ta gjuj edhe qëta, ti marrë do pare që shtët. Tina mrena, mshele deren edhe tojna. Oh my God. Jëm kënë të dekunit. Mshele deren se provaja. Provaja. Qëto ma bëjke nona jeme. Lela, mshele dritole se promoja. Mos me mami. Okej. Ta hojna edhe qëtë mollën që shtët. Kuku. Kuku jena kënë të dek. Send request. Qka po më dalën për qëtu send request? Ose jo të mjep diçka, ose i bo friends. Oh my God, sa bukur. Këshëre? Na u kanë u ndal këtu. Këtë dërdoleci është i keq. Që këtë dërdoleci ka me na njek neve. Qka janë këto? E? Qka me ble? Du të me ble me ungër shqipet e mi. Marrë me ungër. E? Marrë me ungër. E mora qëto, nice! Qëre kjo 300 euro po bëjka. Duna tjetër herë qëto me ble u shqipe. Tjetër herë që ato pirujna praparet edhe tikim. Po më thot be qëtu më shku upgrade me bu. Po më isha upgrade me bu ha. Pak. Max health. Po më isha vetën me bu upgrade, okej. Që kjo koka për upgrade, nuk e dita. Let's go, se basi po ik. Të të deret. A ka nërë kjo që djali atje ka jetë? Që mëra i djali ka jetë? Hajde më në djali. Hajde se e bon teleport, kështu ashtu. I mshelim qëto dyrt. Let's go! Tull na pak qëtu se du të më ullë për me marë energji. Wow, sa bukur po bjem bor. Qysh jëm bo pemë si blue jëm bo pri okullit. Hi! Qaja Flora, qaja vajza ko ka shumë low. E qysh mi jepën e kësaj vajzës? Mi jep bre? Qysh mi jep për shqipe? Qysh me ta jep medicinin? Ti. Oh my God, ko ka shumë low kjo vajza. Ta boss, yes. Ku na ndalë tash autobusi? Ej! Rash prej autobusit! Oh. Oh no! No! Se gjithë të unë e po vjen, o ti majmun i vogël, o zombi keq. Qa ai kapuq, ma keqit, zombi me kapuq. I të hajna buk në qështut. Buk qështut. Kuku, kuku. Po mundona me ik pi Oh my God, sa zombit janë të mjek. Këshyrim qka po na. No! Këshyri që tu mos ka naj sen. Mos po gjejna naj sen. Qëtu a ka naj sen ju? As këtu. Kena i në shkollë. Që laptopa. Hajde mërë t'i vjedhim laptopat. Mos po na vinë. Okej, në shkollë s'pas ka kur hiq. Destroy objects. A po një me. Ato objektat poshtë ka jonë. Okej, poshtë. To. A, jep në. Rrush. Rrush edhe hamburger. Nice. Unë një mesh i gjeta të më kalzu more ka me shku. Wow. A më beson se që tash e mora vesh. Që dhe një që të po thot është. Ku që këj madhi, no! Këj madhi na jep shumë pare veç. Këj marr, me ho marr qyng. No! Qëre mërëm pe ta diçka. E që mongë rrushën pe ha? Kush e ungri mollen? Kush me mor mollen? Ta marrë qëtë medicinin. Qëtë? Jo, qka o kjo mëre? My God, i marrim edhe shtu se na jep pare. Na jepin pare këta. Okej, jena të shku të busi. Na kalon busi, atëri na të shku që shtët. Na kalon në zombi në dorë, no glitch u bo. Bro. Ah, që, ishita, okej. Tul na pak për me marrë energji edhe po bëj heal. Pak qështut, me ungër një pizza pe ha. Okej. Kena mbjetu ku gja nuk e kom prish që kena me mbjetu ka shumë. Stop bus, yes, of course. The piramidat, bro. I'm excited to go there. Qëre? We gonna die. We gonna die here. We gonna die here. Oh. Oh. O, qka i kom bo vetës. O, qka i kom bo vetës. No, kom e dek. Port më kokshta. Pet, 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 shipe, qëre, qëre, qka pjo bëj, qëre. Rosa, a peshini? Uhu, sa ushimi! No, më ka jetë kjo ndorë. A, be. Au! Okej, ti marrë qëto me qatë rrugë. Edhe këtë tjetrin. A s'po më isha, të veç të veta. Edhe ti marim do pare. Okej. Oh, që të madhe me bo me myt. Disa pare t'i jap. T'i jep. Oh my God, nuk kom heal. Okej, që të mush na pak. Edhe shkoj t'i thaj tash që thësore. Oh my God, no, sa zombit janë të marrë. No! Let me alone, bro. Leave me alone. Pe të ha diçka, një hamburger shto ta ha, edhe ti marrë këto tjerat. Ta ha pet edhe një hamburger tjetër, edhe ta marrë këtë tjetër. Oh my God, a është e fort që kjo? Pe ta këshyri është i fort, po, që po të bëj ka, kush e ka lon mëre këto? Ja vjedha. Nuk e di kush e ka lon, amo ja vjedha. Oh! Ta shumë janë të ma hek jetën. Qyre autobusi ku pas ka me shku? Mos ta hupi që të rast. Hajde t'ikim tash, se boll kena luftu, okej? Boll kena luftu. Nuk ka, duhet kësi me pas. Fuel, fuel. Prit mos ka atje, mëre mos ka në lonë. Që këj madhi. Që këtë jep pare. Prit tash ti qëto. Tët. O, më s'ka dikush kështut. Kjo, a qelet. Ka gaz dikush. Po na vjen gazi. Moll? Qa më qaj seni? Qa është kë seni? Tri. Për me hongër. No, ma vjedhe kë. O, ti Leonel, krimineli, gjithë hitu me i vjedhë senet. Aj muni. Hajde ta shtikim. Tull na pak të marrë energji se jom lodh. Jom lodh, jom tert. Edhe të mush na pak të bëj qësi gjak. Dajt një ball ta ruj këtë. Ah, super. Wow, çfarë lufte kena bo, halal na koft. Tepër nice jena tu kalu me që shpëksen këtë djali. Shumë nice jena tu kalu, valla. Naqem. Presim tash se ku po ndalet busi. Busi u ndal te gaz. Okej. Te gaz. Du të më bleni me gaz. A bleva? Këta qes. Për çka me ble tjetër? A, këto një me e kom. Kom këto. Për këta qes gazin njerë. A kom këto upgrade. Character upgrade. Për tash a mushi qëto edhe një këto. Ec për e mushe? Ah, okej. Okay. Na të blejna edhe diçka tjetër, veç pak, shpejt, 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 shpejt. Ka me ble s'po di, donuts. Oh, ata blejna për shqipe që çfarë donutsi. Wow. Pa i shtrajt më rokon pas shumë euro. I blejna do medicine. Apple. Hajtë se buk gjej me ungër. A dhe tikim tash. Bus leaving, no wait, I'm coming. Hajde edhe të djalë, ti më shelim dyrt, edhe tullena. Hani diçka për me shku me luftu tash. 100% kena me shku dika me luftu. Okej. Uhu! So excited, presim tash. Këshën e bre. Këshën e farë pomje, wow. Stop bus. U, ku. Oh, pse më rejni ndolë tu? A më ndalë më shqipa? A më shumë këta janë ushtar? A më kum di çfarë lluti ko këtu? Ytë! Ashtu? Ta e qëtu? Sorry, objects. Ka më kjo? Okej. Ora? Okej, hamburger. Po na vi. Atëherë ti marrim këta njerëz edhe merreni që të madhin, merreni që ju e pare. Ju e pare që ai madhi, merreni, bravo. U mendofta që mos kena me e pas zor, valla. Hiç. O, na iki... O, të djallë, që dy herë autobusi po na ik. Amo, imagjino me tik qështu për një me. Okej. Okay. Teli tash. U, du, du të mull, du të mull për me pas energji. E me hungër diçka a hiq. Qka që kjo gjashë s'po di? Oil. A, për këto një me. Okej. Okay. Ulem tash këtu. Me hungër donuts ose heret. Edhe pak disa tuntu. Që në që shtu shku autobusi shqipet e mija, kështë, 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 kështë që shpo shkon të naltë, që, uhu, haha, au, u bo nata, oh God, stop bus, yes, po do me këqyr kështjelle, qyre sa e frikshme po duket, oh, a thash, si kështjella e shtrigave, Qërja kapuqat të vejon shtrig, shtrigana. O shtrigana, këta të bujnë magjik, të janë këshi. Ta vesh ta pusin, ha, pojtë, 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 ti marrë shta. Marrë shta të bëj pare, une. E, të kur ki pare, e ti kitona. Uhu, nice. Oh, ki njerë, që t'jenë kështjellë të këshyri qka ka. Pa shkolla. Bus leaving. Valla leave se njetë se ko marrë pa e këshyr se qa ka qëtu. Pa shkolla t'holla, ej. Shtriga këtu ku po jeton këshyre. Po ka si kështjella të Rapunzel. Sen mërë s'pas ka pas? Hiq kur gjo s'pas ka pas. Hunger. Pret të haqet donut. To? Atëre, return to bus. Tulem qëtu edhe të presim dhe se ku punolet tjetër aut. Oh, nal bus që shqipet e mia. Pita qëtë qëtë oil qëtu. Po na vi. Oh! Oh, sa të mëdhaj! Për shkoj t'ju nimoj. Për shkoj t'ju nimoj. Hajde ti, hajde ti, hajde ti me mu, një me një, fer, hajde, hajde, a jeni të fort. A jeni të mëdhaj ju, a? I tha jo në qëta të këshysh, u, hot dog. To, ta nimoj. Hajde, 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 një me një, hajde. Shë qka ju bëjën, a? Apo shë qka ju bëjën, e? Majmuna të këqi. Majmuna. Kë tash, ku sa i madhe, ej. Sa të vegjën na ton këtë lopë e qojna. Oh! Ike autobusi sa deshta me bo loot mrena. U ku s'kena marrë hiq asi. Kule na pak marim energji. U të po ndalet autobusi atë për me ble sende. Okej, u ndale autobusi. Okej, pe marim një moll, një qesi, dhe ma shumë me hongë. Edhe të shkojna return bus, se na iki autobusi. Stop the bus, po. Me këqyrë se qka tjetër po na del. Kem pak se energji s'kena. Po kem dal të një farë shpije me kosht. Sens pas ka kriti pas ka një vjedh. Pe që ta unë e ta thej. Objekt. E jep kur. Ej, no! U, ka mora. Të është ma e mirë kjo tjetra. I ndrova dëgjuset se mijat mu argjun. Ikim tash me autobus. Po i të hajna tash bukna. Tët edhe një ananas. Tulem tash me marrë energji. Edhe të presim se ku po na qon tjetër. Që tu po ndal ka autobusi opet. Oh, qëre mërku ka ardhë kë zombi? Po kanë shumë të këqi. Ho ho. Të të këqi këta tjerit. U, ta thaj që ta, mos po na jep najsen ma të fort. Më pas më ma të mira të farë seni. Farë që kiqin u pizza. Një fuel. Pe ta hojna pizza një herë. Tët. Tre pizzën moj. Tët pizzën, një moll. Edhe Që qëto mos po na jep najsen. Edhe këtë, hamburger. Edhe ti mbledhim qëta zombi ti mbledhim. Okej, po ikim, tash të s'besoj që ka mo najsen. Këtë ju ndek. Qëtot? Pa bë me thy qëto a? Valla. Ta shoh që çka po na jep, mos po na jep najsen të fort. Au, ka qik na ka jep me ungër. S'është keq. Pe morim. Pe morim edhe këta zombit. Okej, a më edhe një jo, a? Po bën, s'kom vend mo. Bus is leaving, kështu që duhet këta mi qitë që tu. Ah, kom bë pare, goxha pare kom bo, atëherë tule me marë pak energji. Mu mush s'kom nevojë, kështu ja pulë kësajna. Okej, po do mu me ma jepa mo, ka nevojë. Unë e kom buka, jo. Jena të ndalë edhe dika tjetër. Ah, që tu. Te marketi. Masi na ndalë te marketi, atëherë edhe unë po du me përfundu këtë lojë qëtu. Nëse ju ka pëlqyer shumë, muj me vazhdu edhe pjesën e dytë me fansat e mi. Pe ta bëj edhe qëtu veten upgrade për tjetër here. Sa shumë upgrade. E kum bu këto ma të madhe, 160. GG. Cool bus. Besoj që kam u konë rrugë e gjatë edhe nuk e di ku është fundi. Po, jëm të dash me përfundu qëto, se boll e kam lujt. Kështu ashtu asnjoni si na të dek. Atëherë shqipet e mia, kjo ka qenë loja dhe Survive the School Bus. Inshallah ju ka pëlqyer dhe nëse ju ka pëlqyer bëni një like, comment, subscribe. Ju dua shumë. Bye bye.